Përmes homazheve të zhvilluara në hollin e teatrit Andonza Koçajupi në Korçë, i është dhënë lamtumira e fundit aktorit të mirënjohur Zhani Ziçishti, i cili u nda nga jeta një ditë më parë, në moshën 86 vjeçare. Të afërm, miq, koleg, autoritete vendore dhe qytetar të Korçës janë bërë pjesë e homazheve, ndërsa kanë shprehur edhe konsideratat e tyre për veprimtarinë e Zhani Ziçishtit e dhimbjen për humbjen e tij. Largimi i Zhani Ziçishtit nga kjo jetë është një humbje e madhe jo vetëm për familjen, për fëmijët e vet, por edhe për artin shqiptar. Ai ishte një aktor me një botë shpirtërore të pasur, ishte një aktor i talentuar, me një plastik të mrekullueshme. Ai quheshe për një interpretim shumë të thjeshtë, shumë natyral. Kishi individualitetin e vet të skenë. Dhe me të vërtetë, sot është një humbje madhe për teatrin e Korçës edhe për tërë arti shqiptar. Më vjen vërtet keq që largohet edhe një ikon tjetër e kinematografisë dhe teatrit tonë, ashtu si pasionet e tija që ishin jo vetëm skena, por edhe makinat. Ai do të mbetet për ardashësit, për publikun, por dhe për komunitetin artistik, një nga figurat i cili diti me shumë profesionalizëm të jap kënaqësi, të jap role të jashtëzakonshme dhe unë besoj që ai do të jetojë gjatë me veprën e tij. Zhani i takon një plejade të shuar të artistëve korçar që kanë dhënë shumë për artin skenik, për filmin shqiptar. Vdekja e tij është patjetër një humbje e madhe në radhë të parë për familjen, për shokët, për miqtë e tij, por edhe për gjithë publikun korçar, edhe për artdashësit në Korçë dhe më gjerë në gjithë Shqipërinë. Zhani Ziçishti do të mbetet në kujtesën e artdashësve për kontributin e tij të çmuar në artin interpretativ dhe për rolet që shënuan një epokë të teatrit dhe kinemas shqiptare.